është një varg interesant të situatash, personazhesh dhe koincidencash. Jeta e Dom Luigjit është pak a shumë si projekti i kësaj ndërtimi dhe i kësaj kishe. Në arkitektur ka një shprehje, less is more, që është një filozofi jetet. Jeta e Dom Luigjit ishte e tillë. Ai studioi në Itali, në Torino, dhe shërbej atje për disa kohë. Vendosi në një moment të kthehej në vendin e tij, te familja e tij dhe te njerëzit e tij, dhe të shërbente këtu. Ishte i thjesht dhe ishte i dashur me njerëzit. Në momentin që u pushkatua, ishte bashkë me një fshatar të zonës, i lidhur dorë për dorë. Jetoi me to dhe vdiq me to. Por në fund, bashkë me 38 martirët, ai u vendos në një piedestal të historisë të Kishës Katolike dhe të historisë së shtetit shqiptar. Projekti është pak a shumë i tillë, është i thjeshtë. Ka materiale thjeshta, beton, gur, drum, hekër, materialet natyrës. Po është shumë mirë i pozicionum, ka hapsinat shumë mirë definume, drithijet shumë bukur të organizume, dhe në fund fiton e laj një përjetësi. Fiton një forcë, pra të dy janë pak, po të dy japin shumë në fund. Projekti fillon me një gotë raki në terracën e një prej vilave që kisha realizuar në fshat me priftin e asaj kohe, Don Roberti, nëse mund t'ja përmend emrin. Më thot, më duhet një kishë, thot, Alfonsi ishte nga Kosova, prifti, e. Më thot, ma bën një kishë, ti thot, që du me shku në Amerikë, thot, me kërkuca fonde. Dakor, të thamun, në nërko kisha marrë një gjethë e limoni në dorë, në oborin e vilës që kisha realizuar, dhe ai po fliste për kishën. Du një kishë që tjetë e hapur për gjithë, tjetë me harmoni, tjetë e bukur, thote, e bukur, du di shkatë bukur, du të ketë një qati të bukur, thote. Si Arka Noeut, no? A i fliste me ato poemët e veta, se është një profesor filozofie në Universitetin e Shkodrës të Teologjisë. Bëra një projekt të asaj kohë, ja dërzova një bocë të projektit, shkoj në Amerikë, u kthye pa të ardhura, nuk arriti të merrte në një fond për të realizimin e kësaj kishe, dhe u la me njën, si tem. Pasi u largua famullitari që ishte, erdhi një prift i ri, një qunak, më i vogël në moshë se unë, nga fshati përbri, nga një fshat ku kemi edhe dy martirë të pushkatuar gjatë kohës e komunizmit, muna atë fshat, dhe ky qun ishte bërë meshtarë për shkak të historisë së këtyre dy martirëve që ishin përshkatuar. Të dy martirët famullitar në kishën ku do bëja kishën, Dom Noc Suma dhe Dom Luiç Prendushi. Të dy kanë derdhur gjakun në fshatin për bri fshatit ku ndër të ndoja kishën. Edhe më thot mua, do ma bësh një kishti? I them unë, po, pa tjetër. Frymëzimi i parë ishte që të krijoja një objekt ku njerëzit nuk shikojnë jashta. Këtu jemi në hyrje dhe kur hym këtu të ky element, i momenti i fundi që ne shikojmë jashtë, shikojmë majën e shytës, dhe pastaj nga ky moment në kishën nuk shohim më jashtë. Nuk ka as të izolohet të gjithë pamja. Gjithë muret janë të vendosura si formë luspash dhe fusin dritën brenda, si shikohet, por nuk ka më kontakt të jashtë. Dhe besimtari nga ky moment është i përqendruar 100% tek riti fetar. Dhe kjo është diçka magjike që jap besimtarit,
që në momentin që ai shkon të marr pjesë në Eukaristi, pra që të marrë bukën që Jezusi i nda në darkën e fundit, ai e ndjen që po i afrohet diçka e hyjnore. Dhe në këtë moment, në momentin që ai i merr kungimin ose bukën e shenjtë, i jap mundësinë herën e dytë që të shikojë jashtë. Sepse ai rrotullohet për të ulur në vend dhe ka gjithë peizazhin përreth kishës në pllam të dorës, pra shikon gjithçka jashtë. Dhe këto janë dy momentet e fundit që ti shikon jashtë. Pra futesh dhe ke mundësinë të zgjedhësh, o të shkosh djathtash drejt majës së shytës së Emelit, o të shkosh majtas drejt majës së Cukalit. Dhe pastaj zbulon madhështinë e kishës, dhe çatinë e madhe që është në formën e gjethes së limonit që mbulon gjithë këtë atmosferë. Dyshemja zbret në mënyrë të lehtë me një kuot prej 30 cm që formon 13 shkall në tek altari. Po. Për dhënë atë ndjesinë që ti kur afrohesh afër altarit të ndjesh madhështinë e kishës dhe vetë të duket vetja sikur ti zvoglohesh me 30 cm gjatë afrimit që afrohesh te kisha. Edhe kleriku ka një status që i forcohet për herë më shumë sa më shumë ti afrohesh. Dhe drita gjithmonë të shoqëron. Kur kam marr lapsin në dorë për me definu projektin përfrymtar të kishës, dora shkonte natyral. Do me thënë, ishte diçka një proces krejtësisht kënaqësie. Kisha vetëm imazhin në kokë dhe po ndjekja imazhin që kisha në mendje në letër. Ishte krejtësisht automatik. Cila është lartësia që ka kisha? Duhet që ka për masa? Është 12 metra, 12 metra lart në qendër, 7 metra 50 në pjesën e ulët. Edhe këto janë numrat simbolik që janë përdorë. Edhe format e harçeve kanë edhe këta një rreze me dimension të saktë, preciz, e cila shoqëron gjithë orientimin e mureve drejt altarit. Rubin duhet si module që përsëritet. Janë si module, është e vërtetë. Është bërë modulare, sepse gjithë apostujt, si që thashtë edhe përpare, janë 12 apostujt, gjithë kanë peshën e njëjtë, por jo gjdo njëri ka rol të njëjtë në kishë. Prandaj edhe muret janë në pozicionet ndryshme që bëjnë një bashkësi dhe kryonë, ato që është objekti në fjallë. Janë dy muret e hyrjes dhe dy muret e sakristis që formojnë formën e mitrës. Mitra është ajo kësula që vend i peshvind. Dhe është identik ajo dhe akoma kanë ngelur për të pa dekoruar nga mrenda, sepse nuk dim akoma, kemi filluar të bërë një afresk, edhe një artist, filluar të bërë një afresk. E bërë gjithme në afreskut në murë, dhe u tërhoqë, sepse nuk ishte ideja e saktë. Tani akoma nuk është një qarë çfarë do bëjmë. Të bëjmë një kryq, të bëjmë një afresk, nuk kemi një ideja dhe po presim një frymëzim. Pra kisha nuk ka mbaruar akoma. Elementët të një objekt kulti si që është kisha, janë standarde që aplikohen të çdo objekt kulti, apo si cili mund ketë një loj autenticiteti sa i përket projektimit? Kishat janë projektuar me format të ndryshme. Ne shohim kishat gotike, janë të gjitha në formë kryqi, lartësia është elementi kryesor i kishave gotike. Ato vinë si rezultat
i një edhe harqet e gotikut vinë si në rezultat i materialit që përdorin për arsye se përdorin gurin dhe forca shtytëse të harqeve janë një element që duhet marrë parasysh nga ana statike dhe prandaj i kanë bërë në atë mënyrë tillë. Në këtë objekt nuk i kam këto probleme. Siç e shikon nuk ka asnjë kolonë, është një hapësirë e pastër e gjitha. Muret janë vetë mbajtse dhe ndarse nga brenda dhe jashta. Duke qenë prej betoni, mund të realizojmë çfarëdo lloj forme dhe çfarëdo lloj dimensioni pa patur probleme statike. Qatia është prej druri dhe është një element përsëri i lehtë, por që të lejon që të bësh dimensione të mëdha. Në dimensione është 40 metra e gjatë me 20 metra e gjerë dhe nuk kemi nevojë për asnjë kullon. Altari është derdhur në vend, pra është bërë, është masiv, është monolit, është i derdhur në vend, si materiali i përket e objektit. Unifikohet me pjesën. Pra është i unifikuar me objektin. Është përdorë gjithmonë betoni, këtu betoni është i trajtuar në mënyrë tjetër nga muret e jashtme. Është përdorë qemento e bardhë me gurat që simbolizojnë shumë njerëz, histori, dhe vizje materiale që vijnë nga lumi, por janë të rrashinuar, nuk i di si vendur në një farë mënyrë. Alfons, nëse të momenti hyrjes evitohej kontakti me natyrën, këtu tani shohim prezencën e dritës në disa hapësira që na vjen. Është vërtet, këtu është momenti i parë që ne perceptojmë gjithçka nga jashta, pra kemi kontakt me ambientin përreth, e dim ku ndodhemi, mund shikojmë ambientin, gjelbrimin, qiellin, dritën, gjithçka që vjen jashtë. Gjithë kjo situatë është ndërtuar me qëllim, sepse i vetmi person që ka lirinë dhe ka drejtën që të shikojë jashtë është meshtari. Meshtari duhet ta ketë orientimin edhe frymëzimin nga natyra, nga drita që vjen nga jashtë, kurse besimtari duhet përqendrohet gjithmonë tek meshtari. Ka një lidhje shumë të fortë nga zona filla e nisjes së karrierës time si arkitekt, për arsye se duke qenë se unë kisha studiuar për të bërë meshtar, edhe duke studiuar gjithmonë për të mirën, për shpirtin, atëherë kjo më ndihmon shumë edhe në krijim të rinë time në arkitekturë. Po dëgjoja një intervistë që kishte dhënë Petër Dzumtor, ku pyetet nëse objekti duhet të jetë një objekt thjesht i bukur që të vijë, një objekt i thatë i bukur dhe ka një bukuri grafike, apo është një objekt që ka dhe më shumë. Edhe unë jam 100% dakord me atë që thotë edhe profesor Dzumtor, objekti duhet të ketë shpirt. Kontakti imi parë me arkitekturën ka qenë nëpërmjet një meshtari italian, kur isha në seminar, në vitin e parë të seminarit në Shënkoll të Lezhës. Meshtar që vinte nga Italia, Padre Luigi, dhe duke qenë se mua më vinte dora për vizatim teknik, edhe ai e vuri re me njëherë në salën e studimit që unë kisha dorë për vizatim teknik, me merte me vete dhe me jepte detyra që të vizatoja teknikisht për te. Dhe gjithmonë gjatë kësaj periudhe, ai më fliste gjithmonë më shumë për arkitekturë se sa për besimin. Duke qenë se unë kisha filluar shkollën për të bërë meshtar, me pasionin për të bërë një meshtar, një njeri i Zotit, një njeri që flet për të mirën, për të këshilluar njerëzit për një jetë më të mirë. Me hyrin e gjak, atmosfera e ndërtimit, puna që bëj, ai më jepte edhe punë, do të thonë shkonim në vende të ndryshme, në kantiere të ndryshme që kishte, shpeshherë më duhej të bëj edhe punë fizikisht, duke ndihmuar ndonjë punëtor, duke shkarkuar ndonjë material.
kur gjendë një gurgdhëndës aty, shikoja që po bën një skulpturë që ai e kishte porositur për të vënë në një vend të caktuar. Edhe ashtu filloi ai pasioni për arkitekturën. Unë kisha ndarë mendjen. Ta them të drejtën që nuk do vazhdoja të bëhesha me meshtar. Edhe ja thash, ja shpreha këtë dëshirë meshtarit. Nuk e pranoi në asnjë mënyrë. Edhe sikur papa të vi, të më kërkoj që ti të dalësh, unë nuk të jap një letër. Deri në atë pikë ishte konflikti që hasa me Padre Luigi në atë periudhë. Por gjithsesi unë e vendosa që jo të largohesha 100% nga rruga e meshtarisë, por të ndryshoja seminar. Avanti, avanti, ecco, oh architetto, benvenuto, benvenuto. Buongiorno, fratello Giorgio. Buongiorno, buongiorno. Come sta? Ecco, tutto bene? Tutto bene, dobbiamo ragionare sulla nostra, sul nostro progetto. Architetto, io ti raccomando alcune cose. Dimmi tutto, dimmi tutto. Qui ci deve essere massima attenzione per alcuni temi, il parcheggio. Certo. Il verde. Sì, la produzione di energia elettrica alternativa, assolutamente, perché sono punti determinanti oggi per la sostenibilità di una nuova edificazione. Va bene. Tu sai che la nostra università pensa che l'architettura è il modo di vestire l'ambiente. L'architettura ci permette di vestire il nostro appartamento, di vestire il nostro territorio, di vestire una città, l'urbanistica, le strade. Quindi l'architettura è un'arte, veramente. Concordo con lei, no? Sono d'accordissimo. E quindi dobbiamo cercare di trasformare al meglio possibile anche per il futuro dei studenti, il benessere dei studenti all'interno della nostra facoltà. Tu come pensi, per esempio, il tema dei parcheggi? Cioè, il tema dei parcheggi per il momento è un tema molto delicato perché la circolazione e le automobili aumentano sempre di più. Dobbiamo trovare una soluzione ecologica dove non è solo un parcheggio, ma che sia anche una struttura che produce anche energia, ma non solo che produce energia. Il parcheggio attuale dobbiamo trasformare in una zona verde che gli studenti possono e frequentarlo e goderlo come ambiente, mentre nell'interrato possiamo portare le macchine e sopra il verde possiamo installare una struttura di fotovoltaico che non impedisce ai studenti di godere il verde. Se lei è d'accordo possiamo procedere quindi, con un progetto. Quindi insomma un progetto che cerca di evitare gli errori che spesse volte si fanno quando, sì, assolutamente, quando sono si d'accordo. Progetta una nuova struttura o un'area. Stavo pensando in questa zona qua, magari del parcheggio principale, possiamo fare che nella strada principale accedono le macchine, facciamo un parcheggio interrato e poi sopra facciamo estendere il verde che c'è davanti per dare un'immagine un po' più nobile a questa università come è la quindi nostra Signora del Buon Consiglio. Che il cittadino possa sentirsi gratificato alla fine perché vede un ambiente bello, sì. Perché come dice il poeta, una cosa bella è una gioia per sempre. Sono d'accordo, mi raccomando. Grazie Presidente. Grazie, grazie. Grazie, arrivederci. Alla prossima. Gjatë studimeve, fakti që unë kisha kontakt çdo ditë ose çdo javë me arkitektë nivelit botëror, siç ishte Mario Botta, Petër Dzumtor, kisha Aurelio Galfetti, Flora Rocha, kisha mundësi të shikoja konferenca ndërkombëtare si Tada Oando, Zaha Hadid, ku kam patur shansin të halli një darkë me të në një restorant në Lugano. Ishte diçka krejtësisht e natyrshme për mua. Nuk kisha atë emocionin që sot kujtoj me nostalgji,
sepse nuk isha i vetëdijshëm për madhështinë e tyre si arkitekta, në fillimet e mia. Duke qenë se vija nga një background jo arkitektesh, ose nuk isha një formim mbi arkitekturën. Dhe sjellja ime dhe marrëdhënia ime me këta personazhe ishte krejtësisht e natyrshme dhe edhe ata ndërsjelltasi personalizohej shumë marrëdhënia. Ishte një çështje delikate faktikisht momenti i diplomimit, kur erdhi momenti që të diplomohesha. Sepse ishte pamundur për prindërit e mi që do të thonin në Zvicër që të ishin prezent gjatë diplomimit. Dhe emocionuam faktikisht kur mendoj. Atëherë babai më tha çfarë mund të bëj një dhuratë. Ishin 77 veta që diplomoheshin atë ditë dhe isha vetëm. Asnjë person. Aty kishte shumë studenta italian, studenta zviceran, nga gjithë bota. Nuk e di, sepse e kam vujt shumë atë moment, e kupton, isha vetëm. Nuk isha nga këta ndoja. Dhe nuk e prisja kur që atë moment kur unë të dilja në diplomim, të prit isha aq mirë. Kisha marru pingat e thesit që kanë pas dikur, me kam zbathur, kisha vesh pantallonat që i kanë kostumi kombëtar i zonës e mirëditës nga unë vi, jelekun, gjubletin, po jelekun dhe këmishën me palet bukra dhe një qeleshët bardhë. Mbaj mend kur u diplomuam ishin 77 veta nga gjithë bota që po diplomoheshin atë ditë, ishim mbledhur për të bërë fotografi dhe gjithë e cili sbërsulej të afrohej ofër mejet me vund në qendër të grupit dhe gjithë e cili do të të merë të qeleshën time që të vinte në kokë. Sepse ishte një diçka e veçantë në atë moment që po diplomoheshim. Pas ceremonisë e diplomimit, filloi pastaj dhënia e çmimeve dhe kur filloi prezantuesi të prezantoi projektin e parë fitues, që ishte një ndër projektet më të rëndësishme që kishin zgjedhur ata, si jury, filloi të më bëhem ishi kokër, në të vërtet, sepse ishin fjallët e mija, që po citonte. Dhe pas taj tha që jepë çmimi e filen projekt, që ishte një projekt për hekurudhën, sistemin e shpejt hekurudhorë që është bërë në Evropë tani, pra unë jam diplomuar në një projekt infrastruktural të shpejtësisë lartë europiane, ku kam zhvilluar një zonë të madhe në qytetin e Mendrisios, po në qytetin që jam diplomuar. Më shumë se 10 vitesh, ju jeni të angazhuar pranë fondacionit Zonja Këshillit Mirë. Besoj që angazhimi juaj është si arkitekt, çfarë konkretisht ju keni ndërhyrë të kjo godinë ekzistuese? Kur kam ardhur këtu, para 10 vitesh, realiteti ishte shumë ndryshe. Këto ambientet e jashtme nuk ekzistonin kështu si janë sot. Kishte një parkim të stërmalë aty jashta, një mur prej betoni prej 1,70 m, të cilin kemi filluar të bëjmë një prerë dhe të hapim me qytetin gjithë ambientin e jashtëm që të ketë aksesibilitet më shumë.
Dhe godina që kemi në sfond ishte një godinë e projektuar fillimisht në vitet 79 për një strukturë spitalore. Por duke qenë se exigencat për spitale kanë ndryshuar dhe ka një evolucion në sistemin e bërgjit për spitaleve, atëherë është përdorë si universitet. Dhe ndërhyrët e mija këtu në këtë gudin janë dhe në fasadë që shihet shumë mirë, fasada e rregullt me gjitha drejtarët e rregullta, ka një qarje në qendër, duke qenë se është një objekt i gjatë, prej 70 metrash, kishte nevojë për një thyrje dhe një hyrje ku i jap mundësinë studentave që të qëndrojnë në një hyrje me materiale të vërteta që është prej guri dhe një strukturë prej xhami, duke qenë se jemi të ekspozuar në veri dhe dielli nuk na krijon probleme. Sistemimi i pjesës jashtë, duket që ka një ndërhyrje. Shohim që është kriju një hije për vendet ku pushojnë studentët dhe duket dora e arkitektit. Këtu kam patur fatin të bashkëpunoj me një pajzazhist nga Hungaria, i cili njifte shumë mirë botën botanike dhe unë e kam ndihmuar me pjesën arkitektonike për sistemimin e ambienteve dhe krijimin atmosferë të ndryshme për studentët që të kenë ambiente për studim, për takim, për rekreativitet, për çdo gjë që ata kanë nevojë që të bëjnë në ambientet e jashtme, relax. Dhe më së miri e shikojmë që gjithë studentët mblidhen, grupohen në grupe të ndryshme, takohen. Këto struktura që janë krijuar jashtë janë struktura kryesisht të lehta, struktura të prefabrikuara metalike, të cilat nuk kanë shumë nevojë për mirëmbajtje, janë pjesë e gjelbrimit dhe gjelbrimi në disa raste rritet bashkë me këto struktura dhe krijon edhe hjezimin që është i nevojshëm në kohën e verës për studentët dhe në dimër normalisht nuk ka gjethen edhe ka më shumë diell. Ju përmendët pak më përpara që ky kampus është në proces zhvillimi. Çfarë konkretisht presim që zhvillohet akoma më tepër? Duke qenë se në Universitetin Katolik Zoja e Këshillit Mirë kryesisht ka studentë mjekësisë, ku kemi edhe spitalin, tashmë është realitet spitali që është realizuar prej më shumë se 2 vitesh. Jemi në zgjerim të spitalit, po programojmë që të zgjerojmë të ndërtojmë një objekt të ri ku do të ofroj shërbime të reja, riabilitimi, okulistike, zyra dhe kemi ca funksione që do të na shërbejnë edhe si laboratore për studentët që të kenë mundësi. Në nevojë që projektohen dhe strukturat të reja. Po, dhe kemi filluar të bëjmë një projekt, jemi në proces projektimi për një strukturë prej 6 katësh, është një sipërfaqe prej 6600 metra katror, të cilën po e zhvillojmë për ta realizuar në vitin që vjen. Si shikon këtu, kjo struktura që është vendosur këtu jashtë është si një skulpturë në gjelbrim, e cila është gdhendur në gjitha pikpamjet që ka një formë të çuditshme që është prerë në perspektivë dhe është mbuluar me një platformë e cila duket sigur qëndron në ajër. Nuk shikohet pikat ku mbahet ajo strukturë, si sepse është maskuar shumë mirë me gjelbrimin, jasemini që rritet në pjesën e sipërme, dhe nuk dallohet se si qëndron ajo strukturë në ajër. Por studentët janë të pavetdijshëm dhe aty qëndrojnë në siguri të papar, pavarësisht se ajo mund të japë ndjesinë sikur po. Edhe duhet që frekuentohen shumë mirë. Jashtëzakonisht është bërë një ambient takimi, studimi në momente të ndryshme të ditës nga të gjithë studentët. Kjo pjesë e hyrjes është një element në këtë objekt e cila i jep një identitet këtij objekti, ndryshe nga gjithë objektet që ka fakulteti, universiteti këtu brenda. Struktura është e kristal të gjitha, si struktura vertikale që ka në objektin, ashtu edhe struktura horizontale e cila është mbajtur si të kur ishin 4 gishta që e mbajnë ato kristalet në ajër. Dhe poshtë këmbëve studentëve është vendosur një tapet prej guri, i cili është i vizatuar me gur të ndryshëm që të japin nocionin e lëvizjes, ndërkohë që ti futesh brenda e kupton më njëherë dhe e percepton lëvizjen që ti bën drejt hyrjes së universitetit. Thank you.
vim te një objekt i cili përfshihet tek periudha e rindërtimit, siç quhem ne, periudha pas tërmetit. Ky objekt është ndërtuar nga fillimi apo është rikonstruksion? Është vërtet është një objekt që është rindërtuar për arsye të tërmetit që ndodhi në 2019-ën. Godina është rindërtuar komplet prej fillimit, është një godinë prej një sipërfaqe prej 5700 metra katror, ku janë ndërtuar laboratorët e ndryshme, ku ndërta janë laboratorët e kërkimit që do bën për cilësinë e tokës në territoret e gjithë Shqipërisë. Ka auditore, ka dhe bankën e tokës në pjesën e nëndëshme. Ideja e këtij objekti lind nga plasëritje që u krijuan gjatë periudhës së tërmetit në objekte që dalloheshin diagonalet e qarjeve në muret që e pallateve që psuan dëmtime. Element shumë interesant kjo. Një detaj i vogël që reflektohet tek fasada edhe atëherë krijova një strukturë mbajtëse e cila reflekton ato momentet e vështira të një godine që duhet të rezistojë ndaj një lëvizje të tërmetit. Do të thonë, kjo është këto koncepti. Këto struktura funksionon edhe si struktura mbajtëse si e objektit. Kjo është struktura mbajtëse. Dhe nuk shoqërohet në brendësi me kolona të tjera? Në brendësi ka edhe një seri kolonash të brendshme për të mbajtur sepse distanca e objektit është shumë e gjerë dhe nuk arritim që të bënim një traliqo të gjithin që të mbante, por pjesa perimetrale e objektit është struktura mbajtëse. Jo vetëm mbajtëse, por edhe shërben edhe si brisolejl, ose si diell pritëse për të krijuar drejtije në brendësitë e klasave dhe auditorëve, laboratorëve të ndryshme që ka. Faktikisht kanë falë edhe fasadës një dinamik shumë interesante që ne nuk e kemi. Veçan. Kjo fasadë reflektohet edhe në sheshin kryesor që lidh dy objektet, që është reflektuar me linjat e gjelbra që ndodhen në shesh. Ku janë të inseruara edhe pjesët e ndenjësve ku studentët mund të mblidhen, shoqërohen njëri me tjetrin gjatë pauzave të ndryshme që mund të kenë në aktivitete. Si volum ky ka qenë ekzistent para periudhës së tërmetit? Gjatë para tërmetit ekzistonte një godinë sa gjysma e kësaj godine, e cila ishte prej 3/4 në të njëjtin pozicion, por gjithë objekti është shëmbur dhe rindërtuar nga fillimi. E kuptoj. Dhe ndërlidhen shumë mirë me një urë e cila bën komunikimin e dy volume. Kemi patur një kërkesë nga drejtoria e universitetit që kërkonin që të kishte edhe një lidhje në katin e parë të objektit ose në katin e dytë sistemin e. Parashtyse se studentët mund të kenë nevojë të lëvizin nga një auditor tjetër nuk duhet të kenë nevojë që të dalin në shesh, por mund të lëvizin direkt nga objekti në objekt nëpërmjet kësaj ure e cila është një strukturë horizontale e pastër me xham që lidh me dy objektet njëra me tjetrën, që janë të lidhura në dy nyjet e qarkullimit vertikal, sepse janë dy hyrjet e objekteve që kapen me ashensor edhe me shkallë në këto dy nivele. E kuptoj. Edhe shpërndahen pastaj nëpërmjet korridoreve në për klasa, zyra, ambiente të ndryshme. Shohim ndërkohë që fasada është komplet e xhamt. Kjo nuk është problem për diellëzimin e hapësirës? Është një problem të cilin ne kemi munduar ta zgjidhim me 2-3 mënyra të ndryshme. Detajet janë të tilla që një pjesë e hapësirave mbas xhamave janë korridore. Pra, klasat janë të ekspozuara vetëm në njërën anë të objektit ku ka diell vetëm një pjesën e mëngjesit dhe në pjesën tjetër të ditës nuk ka diell në ato pjesë të objektit. Dhe vetë strukturat e kolonave të jashtme shërbejnë si hezuse dhe krijojnë atmosferë të ndryshme brenda. Duke qenë se ka dhe orientimin si strukturë orientimi është në jugëri dhe kështu që është shumë e favorshme për të krijuar fasada xhamit. Për më tepër, fasada xhamit është e arretruar në pjesën e brendshme të perimetrit. Bën një gjë të tillë që dielli mos të futet shumë thellë në objekt. Aktualisht godina është në funksion apo jo? Aktualisht nuk është në funksion, pritet që të bëhet inaugurimi brenda këtij viti. Janë akoma ca punime të bënshme për të përfunduar, prandaj nuk mund të kemi akses atë për ta parë nga brenda, por në momentin që ta morëm ndoshta mund të kemi edhe një akses. Jo, ne morëm një impakt shumë të mirë, sepse shohim një punë shumë të mirë të realizuar në fasadë. Normalisht duhet përmend këtu edhe funksionin që kanë kolonat,
ose elementet e betonit që ju keni vendosur, po dhe gjithë kjo geometri organizuar e reflektuar dhe në landscape është për du vlerësu, për du përshëndet. Tek banesa që ju keni projektuar për vete. Do më thëmë banesa juaj private. Desha të di cili është raporti që ka arkitekti si autor në momentin kur projekton një banes për vete. Dhe duhet të them që është një shtëpi atipike, që ne nuk e gjem shpesh herë. E vërtet. Një ndër detyrat më të vështira që ka një arkitekt është të projektoj një shtëpi për vete. Nuk e di sa nga arkitektet që ju njihni ose sa arkitekt në botë kanë arritë me bë një objekt nga fillimi për vete që ta banojnë vetë. Aty lindin dyshimet, kontradiktat më të forta që një arkitekt mund të ketë. Unë këtë objekt e kam ndërtuar pothuajse me duart e mia, e kam projektuar në vend. Në hijen e njërin nga ullind kisha vendosur një laptop dhe projektoja ndërkohë që isha këtu, në vend. Pinim birra me punëtor dhe gjatë projektimit duke projektuar dhe duke ndërtuar. Kjo objekt ka fillu si një kull. Si kull tradicionale? Si një kull, jo, si një objekt i lartë vertikal. Si një kull, si një objekt i lartë vertikal, me një modul të ngusht. Sepse duke qenë se jemi në fush, kisha dëshirën dhe nevojën që dilja dhe të dominoja të shikoja fushën. Me kalimin e kohës gjatë projektimit, më ndryshoj komplet koncepti, sepse doja që të shijoja më shumë peisazhin edhe hijen poshtë ullinjve, dhe të qëndroja brenda ullinjve. Atëherë në kulla u rrëzua, dhe janë 4 module të njëjta, si që ishin 4 module në 4 kate, u rrëzua dhe u bë një element horizontal i shtrirë në mes të ullinjve. Objekti, si që shikoni, ka formë të thjeshtë geometrike, është një drejtëkëndsh, prej 22 metra e 50 i gjatë, me 7 metra 30 i gjërë. Që fragmentohet me këta tre këndëshat? Fragmentohet me këto tre këndëshat që janë elemente jo rastësorë, sepse në pjesën e jugut, ne tani kjo fasadë që kemi në sfond, është fasada që ekspozohet 100% në jug. Kuprania e diellit është e fortë, atëherën vendosa që ti mbyll dritaret në ekstremin e sipërm, në mënyrë tillë që dielli të jetë i kontrolluar dhe mos të hyjë dielli në gjatë stinëve shumë brenda. Në verë, për shembull, dielli është më lart, atëherë nuk penetron shumë në hapsinën e brendshme, kurse në dimër tani në këtë periudhë që jemi, dielli futet në të gjithë hapsirën e ambienteve të brendshme. Shohim një material prezent betonit. Betoni jemi përsëri në të njëjtin vend. Do të thënë se fanatik i lokalitetit, i lokalitetit, i materialit lokal. Po. Duke qenë se jemi afër lumit, kemi gur, zhavor, betoni është shumë i lehtë, është materiali më i lehtë për të prodhuar, për ta përpunuar në këtë vend. Prandaj është prej betonit dhe i jep edhe monolicitetin. Pra mund të krijosh një volum monolitik shumë më mirë me materialin prej betonit. Izolimet termike, gjithçka për sa i përket pjesës termike është e brendshme e objektit. Objekti nga jashtë është prej betonit dhe nga brenda është komplet prej druri. Pra ka të pjesën e fortë që përballoi pjesën klimaterike dhe pjesën e brendshme është një soft side që është ngrohtë, ka një atmosferë krejtësisht ndryshe nga jashtë. Ndërkohë që duken qartë gjurmët që kalon
armimi i betonit që tregojnë domethënë prezencën e drurit dhe nga jashtë. Është vërtet dhe kjo shumë qëllim besoj. Po, është më qëllim sepse një shumë njerëz edhe kur vinë mendojnë se shtëpia nuk është e përfunduar faktikisht. Ka shumë fshatarë që mendojnë që unë nuk e kam përfunduar shtëpinë, por kjo është e përfunduar. Gjurma e drasave është një gjurm që të bën ta kuptosh nga brenda se jashtë janë hequr drasat për armimin dhe brenda qëndrojnë akoma dhe është e veshja për drurit që do ta shohim pas pak. Soleta ose streha e balkonit që del nga jashta shërben për dy funksione esenciale. Është njëri nga funksionet është që të më mbrojë muret, siç e shikoni tani është në hije, por në verë kur dielli është më lart, i gjithë muri bie në hije nga streha. Por nuk me këto çorje që kam krijuar nuk më lejon nuk më pengon që të shikoj qiellin nga brenda nëpërmjet dritares. Pra e hap strehën e balkonit. Dhe një element tjetër është që këta mure dhe këta trekëndsha bëhen edhe ura diellore për stintë ndryshme të vitit, që gjatë vitit ti mund të dallosh ku ndodhet hija, edhe ti kupton orën gjatë ditës. Është një simbol i vogël, por shumë i vjetër. Fillimisht kjo shtëpi ka lindur si një shtëpi e parë. Ideja ishte që të ishte një shtëpi studio, ku edhe bëja projektim, edhe banoja në këtë shtëpi, në paqen me ullive, ku kaloja gjithë kohën me familjen, dhe ashtu ishte e projektuar dhe ashtu filloi si objekt. Më pas, në bazë të nevojave të punës edhe mes postimet që më duhet i bëja, u spostove në Tiranë, atëherë nuk detyrova që të kaloja në banesë në Tiranë dhe kjo shtëpi ngeli si shtëpi e dytë ose si shtëpi për fundjavë dhe për pushime. Dhe e bën funksionin më së miri si shtëpi relaksi, se vinë e fundjavë, bëm një zgar, bëm një dark, mbledh gjithë familjarët, miqë që kam këtu në fshatë. Kishe një hapësirë shumë të mirë për... Kam krijuar një laborator të vogël, kudh këthen dhe një gur, bëjmë një pikturë, pra e kaloj fundjavën në mënyrë shumë më qetë në krahasuar me javën që mund të kalojë në Tiranë. Po, të shkon ndërmend ndonjëherë që të kthesh përfundimisht këtu apo akoma? Është në plan, po jo tani. Do të desha që të shohim dhe hapësirat brenda, sepse jam kurioztar se si zhvillohet dhe interjeri. Sa po hyjmë brenda, kuptojmë që është ka një ekspozim total. Gjithë perimetri i banesës duhet që është i ekspozuar nga këto vetrata bollshme. Mendoj që kjo është vlera kryesore për mendimin tim, që bën prezente natyrën brenda. Është e vërtetë dhe kjo pjesë, faktikisht gjyshi im kur erdhi për herën e parë këtu në këtë shtëpi, u ul këmbë kryq përballë gjakut dhe tha, "Kjo është shtëpia e paqes." E pyesën, pse po thua shtëpia paqes? Është një shtëpi, tha, që nuk është bërë për luftë. Sepse ka dritare të mëdhaja dhe nuk është një okeanat të dritare të pike që kanë pas bërë dikur në përkulla, që di duhet dilje dhe gjuaj në pushë. Kjo është shtëpi vetëm për kohë paqe. Është e vërtet, dritaret janë të mëdha, dritaret, si që thashtë dhe përpara, në jug janë të orientuara me bazë poshtë të këndësha që mbyllën nga sipër, më mësë lejuar dritën që të hy brenda, kurse dritaret janë në veri, në lindje dhe në përëndim, janë të këthyra në mbrapsht, si që shikoni, të përmbysura në mënyrë të tilë që të lejojnë dritën në maksimal të hyjnë brenda dhe të kesh pamje edhe të qiellit në mënyrë maksimale, pra të kesh ndjesinë si kur je jashtë. Dhe në këtë shtëpi, kur je brenda, nuk ke nevojë të dalë shumë jashtë, se e shijon gjithë pejsazhin që ke nga jashta. Duke qenë se në veri nuk vjen dielli asnjëherë, atëherë mund ta lësh të hapur dritaren dhe merr vetëm dritë dhe pejsazh. Është shumë fantastike drita e veriut, pavarësisht se është e ftohtë. Në perëndim është po ashtu e kthyer mbrapsht dritarja për arsye se në mbrëmje dielli i perëndimit e tejçon gjithë shtëpinë dhe ka një atmosferë që krijon një dritë të kuqërremt në perëndim të diellit. Ndërsa në lindje është po ashtu dritarja e përmbysur, në mëngjes të zgjon një dritë e plot të diellit dhe nuk ke nevojë të vesh një zile për të zgjuar nga gjumi. Pra është ti jeton 100%
gjendjen tënde në natyrë kur je brenda shtëpisë. Është një element që më ra në sy shumë, është prezenca e ngjyrës verdhë. Janë dy ngjyra faktikisht, është ngjyra verdhë edhe janë tre ngjyra. Mua më pëlqejnë ngjyrat e forta. Sidomos ngjyra verdhë është një nga ngjyrat e mia të preferuara. Më jep ngrohtësi. Nuk e di, kam atë përshtypjen sikur ndihem ngrohtë edhe kur është ftohtë me ngjyrën e verdhë. Prandaj kam përdorur edhe dritaret me profilin e verdhë që i kemi lyer me pjekje në mënyrë të veçantë për këto dritare, po. Është bërë gjithë soleta, soleta është monolit, siç është derdhur betoni, sepse kjo në dimër shërben si një radiator i dytë, pra kur ngrohet shtëpia e ruan nxehtësinë, duke qenë se është izoluar sipër dhe e emeton gjithë ngrohtësinë në ambient. Kolonat ose struktura e shtëpisë është e gjitha në pamje, si shikoni kolonat janë në pamje. Këta janë me ngjyrë blu, që t'japin atë nocionin e kompresionit, në strukturë është një presion. Dhe soleta është e verdhë, është ngrohtësia që do japë rrezaton nxehtësinë në brendësi. Këtu mishërohen shumë mirë edhe brenda dhe jashtë, çdo material është i ndershëm në mënyrën e tillë që kur shikojmë karton gjess, është karton gjess, e dim dhe nuk jam munduar të marr një imitim shumë. Druri është dru, betoni beton, pllaka është pllak. Kanë ruajtur natyrshmërinë e vet materiale. Jam munduar të ruaj natyrshmërinë e materialeve. Po për hapësirat, si janë shfrytzu? Shtëpia është me një sipërfaqe prej 164 metra katror, është organizuar në dy dhoma, le të themi, është dhoma e ndënjës, që është kjo hapësirë ku jemi ne, që është e përbashkët salloni me pjesën e kuzhinës. Kuzhina është një pjesë e aksesueshme në gjitha drejtimet, ka edhe mundësi dalje në çdo modul në terracë. Dhe pjesa tjetër e shtëpisë është organizuar në dy dhoma private, që është një zonë e natës, pavarësisht se është e njëjta atmosferë, por janë më të vogla, të ndara, ku ndodhet dhoma matrimoniale dhe një dhomë për fëmijë dhe dy tualete. Ndërkohë, poshtë kësaj hapësirë ku jemi ne, kemi edhe kantinën, që është vendi ku shkojmë të bëhemi tapë. Alfons, përgjithsisht kemi parë të arkitektet që ka një dedikim përcaktuar. Merren me një nga nëntë disiplinat e arkitekturës. Merren me interjer, merren me struktura industriale ose banesa. Gjem që ju merreni me objektet kultit, me banesën, merreni me studimin e landscape-it, domethënë i prekni gjitha fushat. Mund të themi që i tillë do jetë angazhimi juaj përgjithmonë apo? Absolutisht po. Për mua nuk ka kufi me cilën disiplinë do merrem në pjesën në fushën e projektimit. Qenia njerëzore, gjithë shoqëria njerëzore, pothuajse në gjithë planetin jeton në një ambient arkitektonik. Pra çdo gjë që ne shohim përreth nesh është e projektuar. Nuk është të thënë që të jetë projektuar gjithnjë nga arkitekt. Mund të jetë nga një person i thjeshtë që nuk është arkitekt, por ka një mendim. Dhe kur ka një mendim për formën dhe gjeometrinë ose implementimin e një strukture, çfarëdo lloj qoftë ajo, aty ka arkitekturë. Prandaj, duke qenë se ne përfshihemi në këtë lloj atmosfere vazhdimisht në jetën tonë, un jam i vetëdijshëm për këtë.
Dhe duke qenë se jam edhe profesionist në këtë fushë, mendoj që të bëj maksimumin dhe t'ju jap njerëzve maksimumin me krijimin e strukturave që duhen krijuar. Gjithmonë në varet nga nevojat dhe problematikat që më dalin përpara. Kam gjithmonë atë lidhjen e fortë me vendin ku duhet ta ndërtoj objektin. Dhe në aty më lindë dhe ideja dhe imazhi i asaj atij objekt. Konkretisht këtu jemi vendosur te një strukturë e cila ka dhe vendosen e paneleve diellore, por kemi dhe një hiezim të oborrit. Si funksionon ky raport? Kjo vil kishte e ka akoma një sipërfaqe të madhe, është një sipërfaqe prej rreth 2200 metra katror sipërfaqe, e gjitha e gjelbërt me pemë të rritura. Ka dhe ca pallate siç i shikoni përreth. Duke patur këtë lloj strukture dhe këtë lloj gjendje ekzistuese, ideja ime nuk ishte që ta banalizoja siç e banalizojnë gjithmonë, që të vendosen panele diellore si për një parkimi, si për një strukturë ekzistuese, por të krijoje një strukturë edhe më moshtore, të cila i respekton këto elementë që ekzistojnë, pra respektoj gjelbrimin, e ruaj aty ku është, i ruaj strukturat e përreth të paprekura, nuk shkohet të vendos panele diellore si për tyre, por krijoj një strukturë e cila ngrihet në një lartësi prej 12 metrash me këta element metalik që janë shumë elegant dhe krijon një lloj hiezimi ose drithije në peizazh që është unike, të jep atë atmosferën e një elementi që të mbron nga sipër, pavarësisht se shiu bie, drita siç e shikon kalon përmes dhe lejon edhe rritjen e gjelbrimit. Në këtë mënyrë u krijua një strukturë që është unike, e cila për mendimin tim mund të ishte një zgjidhje shumë e mirë për shumë sheshe publike që janë të ngurta dhe jo, edhe parqe, lojrash, rrugë, autostrada, për të prodhuar energji pa interferuar me funksionin aktual që kanë këto struktura. Kam përshtimin që nuk do jetë përvoja e fundit. Shpresoj që jo, shpresoj që dikush të ketë nevojë edhe për strukturat e tilla. Unë të falenderoj shumë që ishim bashkë në këtë episod dhe mbetet vetëm t'ju uroj sukses në angazhimet si arkitekt. Qasim, të falenderoj shumë, ishte kënaqësi dhe uroj takohemi në projekte më të bukura. Faleminderit. Magniflex, duke patur në filozofinë e vet pushimin sa më efektiv, zhvillon teknologji të shumta të cilat ofrojnë pushim më të rehatshëm. Padyshim, masazhi Deluxe, dysheku që jam duke ju prezantuar, është një nga dyshekët i cili ofron një masazh të përhershëm për shtyllën kurrizore, për gjymtyrët, pasi një shtres në formë reliefi në sipërfaqe avantazhon më shumë shplodhje, largon tensionet që krijohen në shtyllën kurrizore dhe nga ana tjetër favorizon edhe qarkullim më të mirë të gjakut, duke e bërë dyshekun një pushim shumë të rehatshëm dhe komod. Veshja e dyshekut, një material me origjinë natyrale, ndikon në një gjumë me një higjienë maksimale. Kështu që masazhi Deluxe mbetet një ndër zgjedhjet shumë të mira për ata që kanë një jetë sedentare, që kanë probleme të ndryshme me shpinën dhe duan më shumë masazh për trupin. Magniflex garanton cilësinë dhe cilësinë e tij 100% made in Italy me anë të certifikatës së sigurisë unike që ai gëzon dhe përbindjen dhe sigurinë çdo klienti. Kjo është lehtësisht e verifikueshme në çdo produkt që Magniflex ofron me anë të një kodi sigurie.